Demonstrata e së shtunës ishte kulmimi i fushatës së demokratëve kundër ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj. Katër javë më vonë, do të merret vendimi nëse vendi ynë do të hapë bisedimet me Bashkimin Evropian për antarësim. Qeveria akuzon opozitën se gjitha kjo bëhet për të penguar vendin në këtë hap të rëndësishëm. Fatmir Xhafaj ka vite me këtë cenë dhe përgjimi që ndezi fushatën ka muaj në sirtarët e demokratëve. Ky është edhe fakti që vërteton qëllimet destruktive të demokratëve pretendojnë socialistët. Ndërkohë, krahu tjetër e quan të gjithën si pjesë të fushatës mbi një vjeçare të luftës që i kanë shpallur drogës. Madje, deputeti Dashamir Shehi ka ofruar edhe paqe katërjavore qeverisë si ndihmë për hapin drejt Evropës. Kështu që ne po i ofrojmë një detant, mos e shpërdoroni do katër javë. Por, a ndikon realisht e gjithë lufta e brendshme në hapjen e bisedimeve? Këtë askush nuk mund ta thotë. Qoftë Bashkimi Evropian, ashtu edhe antarët e tij kanë agjenci informuese që i japin politikanëve vendimarrës të Brukselit një pasqyrë të gjendjes së Shqipërisë. Por kur lufta politike zë faqet e para të shtypit perëndimor me problematikën e vendit, pesha e opinionit publik evropian bëhet përcaktues. Aq më tepër që Evropa vet është në një val populizmi dhe ksenofobie duke filluar nga motori i saj Gjermania. Pas shumë mundimesh, Angela Merkel ju kthye për të katërtën herë bukës së vjetër, aleancës me socialdemokratët. Këta të fundit janë dëmtuar shumë nga tre mandate bashkëqeverisje në skalion të dytë. Për më tepër, vendimi i Merkel për të pranuar 1 milion refugjat shkaktoi val kundërshtish në vend. Edhe të majtët gjerman, në kundërshtim me ideologjinë e tyre të hapjes, janë nën presion për qëndrimet që do të mbajnë në të ardhmen. Dalja e Britanisë nga Bashkimi, përveç disekuilibrave politik, ka shkaktuar edhe çbalancime strukturore. Franca nuk di të gjej polin e veriut, pavarësisht zgjedhjes së një presidenti i cili më shumë se frym ishte proces marketingu. Ndjehet mungesa e liderëve të tipit Mitterrand apo qoftë edhe Chirac. Më shumë se sa për Evropën e Bashkuar, francezët kanë probleme me pozicionin e tyre në këtë Evropë dhe sa i ndihmon ajo me problemet ekonomike apo të terrorizmit që ka brenda, pa harruar një popullsi që po plaket vazhdimisht. Ndërkohë, Italia ka humbur shkëlqimin. Ndodhet në mes të krizës qeverisëse dhe nuk po mundet të gjejë një person të besueshëm që do ta drejtojë. E ndërkohë, i duhet të jap garanci se nuk do të jetë një Greqi e dytë për çështjet e borxheve, sepse pora Italia nuk ka pateritë gjermane që ta mbajnë në këmbë Bashkimin Evropian. Dhe ky është një lajm i keq për shqiptarët që tek Apeninasit kanë një mbështetës të tyre historik. Në krahun perëndimor, iberikët më shumë se sa me unitetin e Evropës kanë probleme me unitetin e tyre. Shpallja pavarësisë së Katalonjës, megjithse deri tani butaforike, nëse nuk menaxhohet me kujdes, mund të sjellë shkërmoqjen e një shteti që e ka mbajtur të bashkuar vetëm kurora. Nuk mungojnë tek skeptikët shtetet e vogla. Holanda ndodhet nën presionin e politikave populiste dhe ngjan shumë tolerante me shtete si këto të Ballkanit perëndimor, që më shumë se lesh bien pleshta. Por jo vetëm ajo. As Belgjika, Danimarka apo vendet të tjera të pasura që do të mbajnë koston e antarësimit të fukarejnve të Ballkanit nuk kanë entuziazëm. Andrallat që sjell Orban i Hungarisë apo çekët e Slovakët me politikat e tyre nacionaliste apo centrifugale nuk i bëjnë shumë entuziast që të fusin në mes të tyre edhe disa të tjerë që kanë pak ose as pak kulturë bashkëtese dhe tolerance, aq të nevojshme për mbajtjen e një karabinaje si ajo e Brukselit. Ndërkohë, truri i kryeministrit shqiptar, por edhe i titullarëve të tjerë të shtetit në kryeqytetet e rëndësishme ose jo të Evropës, ndjell rrezikun që ka vendi nëse nuk i jepet dora drejt antarësimit. Nëse diplomacia është arti i negocimit të interesave, atëherë ne kemi shumë pak për të ofruar që të rregullojmë punën. Por shumë që të prishim. Synimet e fuqive rajonale mbi një vend të vogël e të pastabilizuar si Yni do t'i sillnin evropianëve sherrin tek pragu i derës, dhe kjo do të ndryshonte nga vala e vitit 97. Pasi nëse tashmë nuk kemi më emigrant sepse vendi është pothuajse i zbrazur nga fuqia aktive për punë, mund të bëhet trampolinë kundërshtarëve të këtij bashkimi
që është njëkohësisht edhe përfaqësuesi i qytetërimit perëndimor. Cili do të jetë fati ynë në këtë fund qershor? Sa thoni mirë e të tjerë i keq, mbetet për tu parë. E vetmja gjë e sigurt është që nëse për Evropën është një akt burokratik, për ne është çështje se nga do t'ja mbajë qytetërimi shqiptar në 100 vite që vijnë, në lindje apo perëndim.